Arabati Babateqe në Tetov ka filluar të shkatërrohet, ndërkaq institucionet nuk e kanë ndërmend të bëjnë restaurimin e këtij kompleksi historik. Ky monument, me vlerë të jashtëzakonshme historike, kulturore dhe shpirtërore, po lihet qëllimisht në mëshirë të kohës, përballë një heshtje dhe papërgjegjësie të plotë institucionale. Edhe pse që nga viti 2022 ekzistojnë projekte të përgatitura për konservim dhe restaurim të murit rrethues dhe objekteve përbërëse të kompleksit, deri më sot asnjë veprim konkret nuk është ndërmarrë. Arsye vetme e dhënë është mungesa e mjeteve financiare, e cila është e papranueshme dhe dëshmon mungesë vullneti politik dhe institucional. Situata bëhet edhe më alarmante nga fakti se në programin vjetor për vitin 2026 nuk është parapar asnjë denar për këtë monument, pavarësisht konstatimeve zyrtare për rrezikun real që i kanoset. Ky është një sinjal i qartë se trashëgimia kulturore nuk trajtohet si prioritet, por si bare pa nevojshme nga institucionet. Huta vlerëson se ky mosveprim i qëllimshëm përbën neglizhencë të rëndë institucionale, shkelje të detyrimeve ligjore për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe rrezik të drejtë për drejtë për sigurinë publike. Çdo dëmtim i mëtejmë i kompleksit është përgjegjësi direkte e institucioneve përkatëse. Në këtë kontekst, Huta, si organizatë për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore, kërkojmë veprim të menjëhershëm dhe pa justifikime nga institucionet kompetente, sigurim urgjent të mjeteve financiare, fillim pa vonesa të ndërhyrjeve konservuese dhe restauruese, si dhe transparencë të plot publike mbi afatet, përgjegjësitë dhe hapat konkrete që do ndërmerren. Ruajtja e Arabati Babateqes nuk është çështje vullneti, por detyrim ligjor dhe përgjegjësi morale ndaj historisë, kulturës dhe qytetarëve të Tetovës. Çdo ditë vonese është një hap më afër shkatërimit të pakthyeshëm të këtij monumenti.